Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Unë jam Juli Krisafi. Samiti i Komunitetit Politik të Tiranës dominohet nga lufta në Ukrainë dhe agresioni i Moskës, ndërsa në Tiranë erdhi edhe vetë presidenti Volodymyr Zelensky. Nga kreu i NATO-s Rutte te von der Leyen dhe presidenti Macron vërshuan akuzat ndaj Putinit si një sabotues i paqes, ndërsa Rama vlerësoi rolin e padiskutueshëm të presidentit Trump dhe presionit të tij për dhënien fund të luftës në Ukrainë. Tirana ishte mikpritëse e samitit të Komunitetit Politik Evropian, ku në një atmosferë simbolike të ndërtuar me kujdes për të reflektuar shpirtin e bashkëpunimit dhe ëndrrën evropiane, lider nga mbar kontinenti u mblodhën për të diskutuar të ardhmen e përbashkët. Kryeministri Rama i priti liderët evropianë në një hapësirë ku, siç ai u shpreh, ishin të rrethuar nga imagjinata e fëmijëve shqiptar për Europën, një mesazh i fortë për një të ardhme të ndërtuar mbi ëndra, jo mbi frikë. Ëndrat e fëmijëve nuk mbahen peng nga mitet e së shkuarës. Ato shohin përpara, drejt së ardhmes, ashtu siç bën etrit, themelues të Europës. Në fjalën e tij nuk mungoi asnjë reflektim mbi sfidat e brendshme dhe të jashtme që përballon sot Europa, nga fragmentimi politik tek makthi i luftës së përhershme dhe deri tek zhvendosjet gjeopolitike. Nuk duhet të harrojmë Europën e iluminizmit, të arsyes njerëzore dhe të përpjekjes për paqe të përhershme edhe me armiqtë tanë. Mesazhi i presidentit aktual të Këshillit Evropian, Antonio Costa, u përqendrua tek rendi i ri botror, bazuar mbi rregullat dhe bashkëpunimin që po tronditet nga konflikte të shumta dhe agresione të drejtë për drejta. Agresioni rus kundër Ukrainës solli luftën në kontinentin evropian. Situata në Gaza është një tragjedi humanitare. E drejta ndërkombëtare po dhunohet, ndaj Europa duhet të qëndrojë e bashkuar. Tirana nuk ishte thjesht një pikë takimi për liderët evropian, ishte një pikë reflektimi për të gjithë, për të kaluarën që duhet lënë pas, për të tashmen që kërkon guxim dhe për një të ardhme që kërkon besim. Dhe ndoshta, siç e tha edhe kryeministri, eurooptimisti më i madh sot nuk jeton në Paris apo Berlin, por pikërisht në Tiranë. Për te i ceremonialit dhe simbolit mbajtjes prerë të parë në një vend ende jo antar, samiti politik i Tiranës pati një agendë serioze diskutimesh mbi sigurinë, strategjinë e re të mbrojtjes si dhe Ukrainën. Theksuar kjo, jo vetëm nga prania e Zelenskit, por edhe deklaratat e krerëve europian dhe NATO-s. Krahas Stambollit, atje ku u zhvillua negociatat mes delegacioneve Rusi-Ukrainë për fundin e luftës në Europën lindore, zëri perëndimit mbi këtë çështje u dëgjua këtë të premte nga Tirana në samitin e Komitetit Politik Evropian. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u shpreh se tashmë e gjithë bota e di se është Rusia ajo që nuk e dëshiron paqen dhe jo perëndimi. Përparësia jonë numër 1 është të kemi një armëpushim të plotet pa kushtëzuar. Delegacioni i Ukrainës e ka mandatin për ta marrë këtë vendim. Rusia dërgoi të njëjtit njerëz që dërgoi në vitin 2022 dhe nuk thanë asgjë. Po përpiqen që takimin e Stambollit ta kthejnë në një takim bosh. Nuk jemi ne udhëheqësit e perëndimit që po minojmë negociatat, por janë rusët. Presioni duhet vijojë dhe të rritet derisa të ketë curi. I bëj thirrje Putinit të jap delegacionit vet autoritetin e plot, pasi duhet japin fund vrasjeve. Presidenti francez Emmanuel Macron u shpreh nga Tirana se për të garantuar paqen në Ukrainë, gjëja më e rëndësishme është që Brukseli dhe Washingtoni të shtojnë presionin mbi Moskën. Orët e fundit kanë treguar se Rusia nuk e do këtë armëpushim, por trysnia evropiane dhe amerikane do ta bëjë diçka të tillë realitet. Rusia duhet i kthejë diskutimeve që u mbajtën në vitin 2022. Kjo do të thotë që duhet të këmbgulim në mënyrë që të sigurojmë një paqe të qëndrueshme në Ukrainë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, vendi i të cilit ka pritur negociatat mes Rusisë dhe Ukrainës, u shpreh se është koha që Moska të ulë armët dhe të mbizotrojë paqja. Miq të shquar, jemi në një moment kritik kur armët duhet të ecin dhe duhet që paqja të mbizotrohej në Ukrainë. Duhet të inkurajojmë palët të ecin drejt kësaj rruge pa ju imponuar. Ne po ndihmojmë në procesin e negociatave siç bëm në vitin 2022. Kjo gjakderdhje duhet ndalur. Turqia do të vijojë të bëjë pjesën e saj. Edhe kancelari sapo zgjedhur gjerman Friedrich Merz bëri thirrje për paqen në Ukrainë, ndërsa tha se perëndimi duhet të bëjë gjithçka që të ketë edhe mbështetjen amerikane. Merz tha se duhet të ketë një shtim të investimeve të mbrojtjes në Europë për të qenë më të sigurt përballë kërcënimit të vazhdueshëm rus. Ndërsa në Tiranë fokusi i samitit ishte Ukraina, në Stamboll u mbajtën negociatat e para të drejtë për drejta pas 3 vitesh luftë mes delegacioneve ruse dhe ukrainase. Zelensky ishte në pritje të Putin, por presidenti rus refuzoi bisedimet ballë për ballë me presidentin Ukrainës. Bisedimet në Turqi mes Ukrainës dhe Rusisë janë mbyllur me marrëveshje për shkëmbim të burgosurve të luftës. Kreu i delegacionit rus Vladimir Medinsky tha se 1000 të burgosur nga secila palë do të shkëmbehen në ditët në vijim.
Pala ruse tha gjithashtu se ekipi i Ukrainës kishte kërkuar një takim midis presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski dhe presidentit rus Vladimir Putin. Kjo kërkesë, sipas Medinskit, do të merret në shqyrtim. Ministri i Ukrainas i mbrojtjes Rustem Umerov tha se Moska dhe Kievi gjithashtu ranë dakord të paraqesin vizionin e tyre për një armpushim, pas të cilit bisedimet do të vazhdojnë. Një datë për raundin e radhës të negociatave do të njoftojë së shpejti, tha Umerov. Ukraina dërgoi për negociatat në Stamboll një delegacion të nivelit të lartë me figura si ministri i mbrojtjes, ministri i jashtëm apo shefi i zyrës presidenciale Andriy Yermak. Zelenski akuzoi Rusinë se nuk po e merr seriozisht paqen, pasi niveli i delegacionit që nisi në Stamboll nuk ishte i lartë. Bisedimet në Stamboll ishin të para të drejtë për drejta në më shumë se 3 vjet. Negociatat u ndërmjetësuan nga Turqia dhe Shtetet e Bashkuara. Palët u ulën në tryezë pas kërkesave të vazhdueshme të presidentit amerikan Donald Trump për të dhënë fund luftës në Europën lindore. Ndërsa në Tiranë u zhvilluan diskutime dhe për të dhënë fund luftës në Ukrainë, Macron, Merz, Starmer dhe Donald Tusk zhvilluan një telefonat me presidentin amerikan Donald Trump. Starmer tha pas telefonatës se qëndrimi i Rusisë është i papranueshëm. Kryeministri britanik theksoi se perëndimi si rezultati i telefonatës me Trump ka një qëndrim më të përafërt. Nga Tirana, lideret europian dhe presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelenski zhvilluan një bisedë telefonike me presidentin amerikan Donald Trump. Zelenski, presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Friedrich Merz, kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Keir Starmer dhe kryeministri polak Donald Tusk folën me Trump, teksa ndodhen në Tiranë për samitin e komunitetit politik europian. Bisedimet e drejt për drejta mes Rusisë dhe Ukrainës në Stamboll ishin tema kryesore e bisedës. Kryeministri britanik Keir Starmer e cilësoi qëndrimin rus si tërësisht të papranueshëm dhe theksoi se nuk është hera e parë që ndodh diçka e tillë. Patëm një telefonat me presidentin Trump për të diskutuar zhvillimet në negociata. Qëndrimi rus është qartësisht i papranueshëm. Si rezultati i takimit me presidentin Zelenski dhe diskutimit me presidentin Trump, tani po i parafrojmë ose koordinojmë nga afër përgjigjet tona. Në një postim në rrjetet sociale, Zelenski tha se Ukraina është gati të ndërmarrë hapat e nevojshëm për të arritur paqen dhe kërkoi sanksione të ashpra nëse Rusia nuk bie dakord. Gjatë ditës së sotme ABC News ka mbuluar plotësisht këtë aktivitet të rëndësishëm për samitin e komunitetit politik europian, i cili u zhvillua për herë të parë pra në një vend jo antar të Bashkimit Evropian. Aty kanë qenë të instaluar disa grupe xhirimi. Në këto momente unë do të lidhem me kolegen Habi Hoxha, e cila do të ndajë me ne disa aspekte të ditës së sotme gjatë samitit. Habi, përshëndetje. Juli, mirëmbrëma. Tirana u kthye sot për një ditë në kryeqytetin e Europës. Samiti i 6 i komunitetit politik mblodhi në Shqipëri lider të Bashkimit Evropian dhe kryetarë shtetesh dhe qeverish nga Europa dhe NATO. Pas një organizimi spektakolar, po edhe një shiu të lehtë, Edi Rama përshëndet me një shaka digjitale kolegët europian, ndërsa një montazh historik përcolli tranzicionin e vështirë të Shqipërisë deri më sot. Tirana u kthye këtë të premte në kryeqytetin e Europës. Mbahet samiti i 6 i komunitetit politik evropian, hera e parë në një vend jo antar. Kryeministri Edi Rama nuk i kishte lënë asgjë rastësisë. 47 kryetarë shtetesh e qeverish dhe 5 përfaqësues të lartë të institucioneve të Bashkimit Evropian i pritin në tapetin e kuq në sheshin Skënderbej.
Moti nuk favorizoi, por Rama e kaloi me batut. Shiun sipas tij e sollën anglezët. Ndërsa një grup vallësh bëhej gati, i pari që shkeli në tapetin e kuq ishte kryeministri holandez. Pas tij të gjithë liderët me radhë. Një takim të përzemërt, kryeministri Edi Rama pati me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Mark Rutte. Buzëqeshja që shoqëronte Rutte i mungoi presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, i cili mbërriti para presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, me të cilën nuk mungoi përqafime, megjithse nga Prishtina zyrtare ende nuk ka mbërritur një urim përfitore në zgjedhje. Miqësore ishte pritja për presidenten e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, dhe speciale për kryeministren italiane, ose atë që ai e quan motra e tij adoptuar, Giorgia Meloni. Ndërsa pritja për Volodymyr Zelenskin, presidentin e Ukrainës në luftë ishte serioze. Lideri vetëm që prish protokollin zyrtar të kravatave, ai kthehet për herë të dytë në kryeqytetin shqiptar. Speciale, ashtu si marrëdhënia 12 vjeçare mes tyre, ishte pritja për vëllain Erdogan. Presidentin e Turqisë, ndryshe nga liderët e tjerë, kryeministri Edi Rama e shoqëroi deri pranë mjediseve ku do të mbahet samiti. Ai që erdhi fundit në tapetin e kuq ishte presidenti francez Emmanuel Macron. Avioni i tij presidencial mbërriti në Rinas pak minuta më herët. Macron erdhi fundit e do t'iki fundit, pasi të shtunën për të është organizuar një pritje zyrtare në Tiranë, e dyta brenda 3 vjetësh, dhe e dyta në të gjithë historinë e marrëdhënieve diplomatike mes Parisit dhe Tiranës. Kur bën të gjithë bashk, salla e teatrit, operës dhe baletit u kthye në koncertin evropian të samitit. Pak minuta, historia e Shqipërisë, nga kastriotit e dhjetorit e 1997, peripecit dhe pengesat në rrugën e një kombi për t'u bashkuar një kontinenti që i përkiste që ditën e parë. Por shpejt, në fytyrat e menduarat e liderëve të huaj u kthye buzëqeshja, më pas, një surprizë për secilin prej tyre. Përmes inteligjencës artificiale ishin kthyer në fëmijë dhe në gjuhën e tyre uronin mirëseardhje në Shqipëri. Europa foli shqip, për herë të parë, ndoshta jo për herë të fundit. Të tjera probleme duket se kishte presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, pjesëmarrëse në samitin evropian në Tiranë, shprehu shqetësimin për atë që i quajti një qëndrim të dyfisht të Bashkimit Evropian ndaj Serbisë. Osmani në fakt ju referua pjesëmarrjes së Vučić në paradën e 9 majit në Moskë dhe qëndrimit të liderëve të Bashkimit Evropian ndaj presidentit serb. Osmani po ashtu kërkoi dhe heqjen e sanksioneve të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, ndërsa kryeministri kroat mori Shqipërinë si shembull të antarësimit në Bashkimin Evropian sipas meritave. Nga samiti i Komunitetit Politik Evropian, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani shprehu pa kënaqësinë e saj për qëndrimin e Bashkimit Evropian karshi Beogradit. Sipas saj, Kosova është e gatshme për bashkëpunim dhe si qëndrimi i Brukselit ndaj Serbisë është i dyfisht dhe pa balanca. Më 9 maj, presidenti serb Aleksandar Vučić, gjithashtu prezident në samit, vizitoi Moskën edhe nga sheshi fitores, ku deklaroi se vendi dhe populli i tij duhet të jenë krenar për këtë zgjedhje dhe shpirtin e tyre të lirë. Kjo vizita e pozicionoi Serbinë së botës krah Rusisë, por presidenti i Këshillit Evropian në Bashkimin Evropian Antonio Costa nga Beogradi në turin e tij ballkanik përpara mbërritjes në Tiranë, deklaroi se 9 maj është një ngjarje historike dhe se Brukseli nuk mund të ndryshojë atë. Sa i përket Republikës së Kosovës, përkundër faktit që ne jemi 100% të linjëzuar me politikën e jashtme dhe atë të sigurisë së Bashkimit Evropian, fatkeqësisht ka një bllokatë totale. Nga ana e BE-s nuk vlerësohen reformat tona, nuk vlerësohet puna jon, nuk vlerësohet fakti që ne jemi 100% në përputhje me politikat e tyre, edhe sa i përket sanksioneve ndaj Rusisë dhe sa i përket politikave të tjera. Për fat të keq po jepet një mesazh shumë i keq për rajonin ton, se më shumë po hapet dera në raport me ata që po shkojnë në Moskë te Putini, sesa për ne që nuk shohim rrugë dhe alternativë tjetër për Kosovën. Ndërsa e pyetur nëse Kosova në ngërçim politik është e gatshme të ecë përpara me dialogun, Osmani tha se për te fakti se aty nuk ka një qeveri të re,
Kryenegociatori është ende në detyrë dhe ka legjitimitet të veprojë. Besoj që do të ketë përpjekje akoma dhe unë inkurajoj liderët politik që për interes të qytetarëve dhe të Kosovës, në mënyrë që mos të humbasim dhe të dëmtohemi më shumë, të kemi institucione sa më parë që të jetë e mundur. Megjithatë, sa i përket kryenegociatorit, Kosova ka kryenegociatorin i cili akoma është fuqiplot, është zëvendës kryeministri i parë, i cili edhe nuk është se ka kandiduar apo se është zgjedhur deputet, pra ka kompetenca në mënyrë që të vazhdoj në qoftë se kërkohet nga BE-ja që të ketë një takim në nivel kryenegociatori. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë nuk ka njohur avancim që pas takimit të Ohrit, ndërsa Kosova është ende nën sanksionet e Bashkimit Evropian për shkak të veprimeve të pakoordinuara të Kurtit me ndërkombëtarët në veri. Krahas deklaratave të Osmanit, kryeministri kroat Andrej Plenković u shpreh nga Tirana se procesi i antarësimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është e gjitha çështje merite, ndërsa si shembull të diçkaje të tillë ai mori Shqipërinë. Kam shumë eksperiencë për të zbuluar datat, por e vërteta është se askush nuk i zbulon dot këto data pasi plani i zgjerimit nuk është diçka që vjen në mënyrë precize. E gjitha varet nga progresi. Me sa shoh Shqipëria ka hapur grup kapitujt, po negocion dhe është drejt atyre vendeve që mund të jenë pak më të avancuara. Çdo vend duhet të shkojë në Bashkimin Evropian në bazë të punës dhe meritave që ka. Ndërkohë, samiti Evropian do të fokusohet në ditën e tij të dytë tek ekonomia dhe impakti i financimit i bashkimit të vendeve anëtare dhe ato aspirante, duke filluar nga impakti i këtij samiti në imazhin e vendit, por edhe deri tek ndihmat financiare të Komisionit. Shqipëria pritet të përfitojë gati 1 miliard euro për përgatitjen e Shqipërisë në fazën finale të integrimit për reformat, energjinë dhe infrastrukturën. Shqipëria është transformuar tashmë në qytetin evropian pasi ka pritur 47 delegacione. Ndryshe nga takimet e tjera të këtij niveli, palët do të kenë edhe takime të veçanta duke diskutuar për përfitime të prekshme ekonomike, duke nënshkruar edhe një sër marrëveshjesh. Tashmë nga plani i rritjes Shqipëria përfiton mbi 922 milion euro, të cilat do të shkojnë për reformat, energjinë dhe infrastrukturën. Gjatë këtij viti Shqipëria mori parafinancimin e parashikuar në kuadër të mekanizmit për reforma dhe rritje të Bashkimit Evropian. Ai është pjesë e planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor dhe synon të përshpejtojë reformat socio-ekonomike të rajonit për të hapur rrugën antarësimit në Bashkimin Evropian. Parafinancimi parashikon një fond me vlerë 64.5 milion euro, i cili do të mbështesë batimin e agjendës së reformave. Një tjetër boshtë i rëndësishëm i diskutimit në samit është edhe ndërtimi një Evrope më konkurruese dhe të qëndrueshme ekonomikisht. Kjo përfshin angazhime për investime strategjike, nxitjen e zhvillimit teknologjik si dhe përshpejtimin e tranzicionit drejt energjive të gjelbërta. Për sa i takon ekonomisë janë parashikuar edhe 2 momente të tjera kyçe, siç është ajo e reformave dhe politikat për të rinjt. Vetëm pak ditë më parë u bë ditur se Bashkimi Evropian do të mbështesë një program për punësimin dhe aftësimin e të rinjve me një fond të konsiderueshëm. Një tjetër pikë e rëndësishme është edhe njohja e diplomave shqiptare dhe kjo bëhet më e nevojshme në një kohë kur diskutohen grup kapitujt dhe Shqipëria është në prag të antarësimit. Willkommen in Albanien. Bienvenue en Albanie. Dobrodošli u Albaniju. Benvenuti in Albania. Bem-vindo à Albânia. Καλώς ήρθατε στην Αλβανία. Bienvenue en Albanie. Welkom in Albania. Bienvenue en Albanie. Welcome to Albania. Velkommen in Albanien. Witajmë v Albanie. Benvenuti v Albania. Mirë se vini në Shqipëri. Welcome to Albania. Dobrodošli u Albaniju. Parik Arnavutluğa hoş geldiniz. Vintejtë Albani. Arnavutluğa hoş geldiniz. Mirë se vini në Shqipëri. Kryeministre italiane Giorgia Meloni tha pas mbritjes në samit se kampi i Gjadrit vazhdon të funksionojë sipas marrëveshjes dypalëshe mes dy qeverive. Meloni thotë se kjo marrëveshje është në rrugën e duhur, ashtu siç ishte dakordsuar prej fillimit. Në kampin e Gjadrit, në Lezhë, do të vendosen emigrantët që ju është refuzuar azili dhe që janë në pritje të riadesimit. Një pritje e veçantë dhe më pas një batut.
E bën të jetë I gjatë sa unë. I tillë ishte takimi mes kryeministrit Edi Rama dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, e cila merr pjesë në samitin e 6 të Komunitetit Politik Evropian në Tiranë. Kryeministria Meloni ju përgjigj interesit të gazetarëve, të cilët e pyetën nëse ka kaluar nga qendra e migrantëve në Gjadër, që pret shtetas nga vende të treta, të cilët kthehen pas nga Italia deri në verifikimin e statusit të azilit të tyre. Nuk kam pasur kohë, puna po vazhdon dhe kjo tregon edhe shpejtësinë e funksionimit, duke dëshmuar ashtu si kishim premtuar se jemi në rrugën e duhur. Meloni foli edhe për situatën në Ukrainë dhe tha se Bashkimi Evropian duhet të këmbgul për një marrëveshje serioze paqeje, e cila do të ketë edhe garanci sigurie për Kievin. Kryeministri britanik Keir Starmer erdhi në Tiranë për këtë samit duke shënuar vizitën e parë zyrtare të një kryeministri britanik në vendin tonë, por nuk doli ashtu siç ai e parashikonte. Gazeta britanike The Guardian thotë se Keir Starmer u mund nga Edi Rama, jo vetëm nga gjatësia, por edhe nga argumentat. Gazeta britanike vlerëson retorikën brillante të kryeministrit shqiptar, që la pa fjalë homologun e tij britanik. Kryeministri britanik Keir Starmer erdhi në Shqipëri një ditë përpara samitit politik evropian me synimin e qartë për të arritur një marrëveshje me Tiranën zyrtare që Londra të sillte emigrantët e saj të paligjshëm në vendin ton, bazuar në një marrëveshje si ajo me Italinë. Por përgjigjja që mori sipas asaj që shkruan The Guardian, jo vetëm nuk ishte ajo që priste, por gjithashtu e vendosi atë në një grop politike. Vetë Starmer pranoi në konferencën për shtyp me Ramën se marrëveshja me Shqipërinë për ndaljen e emigrantëve të paligjshëm nga vendi ynë nëpërmjet gomoneve kishte qenë një sukses, duke sjellë një rënje prej 95% të emigracionit të paligjshëm. Kur gazetarët pyetën nëse Britania mund të arrinte një marrëveshje me Shqipërinë, njësoj si ajo që vendi ynë ka me Italinë, kryeministri Rama dha një përgjigje që në fillim u duk se ngriti shpresë dhe optimizëm, por më pas nga përkthimi I saktë u kuptua se nuk ishte kështu. Kreu I qeverisë shqiptare e bëri të qartë se Britania mund të merrte modelin e marrëveshjes me Italinë si shembull, por ta zbatonte në vende të tjera. Rama u shpreh se për Shqipërinë Italia është një partner afatgjatë, ndërsa tha se me Britaninë situata është ndryshme, pasi ky vend kërkon thjesht një marrëdhënie afatshkurtër. Me sarkazëm dhe humor, The Guardian shkruan se kryeministri Rama refuzoi seks për një natë me Britaninë përballë martesës afatgjatë që ka me Italinë. Sikur mos të mjaftonte gjitha kjo për të groposur ambicjet dhe qëllimet e Keir Starmer për një marrëveshje për emigracionin, kryeministri britanik u vu sërish në pozitë të vështirë kur gazetarët I kërkuan që t'i kërkonte falje popullit shqiptar, pasi qeveria e mëparshme I kishte quajtur shqiptarët një popull kriminal. I hutuar, ai pa nga kryeministri shqiptar Rama 198 cm I gjatë dhe Keir Starmer u shpëtua nga homologu I tij shqiptar, shkruan The Guardian, pasi Rama theksoi se përcaktimi kriminal ishte bërë nga qeveria e shkuar dhe se për këtë konservatorët ishin dënuar me votë nga britanikët korrikun e kaluar. Në këtë moment Keir Starmer buzëqeshi në mënyrë falënderuese, por në fakt, sipas The Guardian, ky ishte një ndër momentet më të sikletshme të kryeministrit britanik, I cili u duk se u fundos përballë kryeministrit shqiptar, jo vetëm në aspektin e gjatësisë, por edhe bazuar në ambicjet e tij për të arritur gjatë kësaj vizite një marrëveshje për të spostuar emigrantë të paligjshëm në Shqipëri. Dhe me studiuesin Andi Hoxha nga Londra do të bisedoj sonte për samitin, por edhe për vizitën e Keir Starmer, pra kryeministrit britanik në Tiranë. Andi, përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi të jemi së bashku. Dhe do doja ta nisja bisedën me ty pikërisht me vizitën e Starmer në Tiranë, I cili është fshikulluar, duhet thënë, nga gazetat lokale pas JOS që mori live në televizion nga kryeministri Edi Rama. Sipas teje, a duhet vlerësuar kjo jo? Unë mendoj se gazetarët britanik dhe vetë Keir Starmer nuk e kishin u llogaritur eksaktësisht, sepse nëse shikojmë në kontekst se çfarë ndodhi, ishte ai dha një intervistë për një nga mediat më radikale në Britaninë e Madhe, GP News, kur ishte në portin e Durrësit, dhe ai aty lançoi pozicionin dhe idetë që Britania e Madhe ka që do të bëj kamp refugjatësh në Ballkanin Perëndimor dhe tha që ne jemi duke folur me disa vende. Dhe ashtu dha indicin edhe idenë sikur ishte në Shqipëri pikërisht për këtë gjë dhe gjatë kohës që ai udhtoi nga Durrësi për në Tiranë për të takuar me kryeministrin Rama, u duk kryesisht në mediat britanike po përflitej sikur ishte bërë një marrëveshje e tillë dhe aty pastaj gjatë konferencës për shtyp u bë shumë e qartë që ky nuk ishte pozicioni I Shqipërisë.
Po unë mendoj se Keir Starmer mund të jetë këshilluar keq ose nga këshilltarët e vet, ose i shtyr edhe nga media, ose thjesht nuk u menaxhua mirë si situatë nga Britania e Madhe. Por unë siç e kam folur edhe kam shkruar në editorialin tim, edhe kam folur edhe sot gjatë ditës, nuk mundet që një kryeministër i një shteti si Britania e Madhe që nuk ka ardhur asnjëherë në Shqipëri për 104 vjet që ne kemi marrëdhënie dypalçe dhe në vizitën e tij të parë të kërkoj një kamp refugjatësh. Dhe këtë gjithashtu e nënvizoi dhe kryeministri Rama, ku shprehu që me italianëve kemi një marrëdhënie shumë emër të gjatë, kanë qenë aty për neve për shumë vite me radhë, dhe mendoj se aty Britania e Madhe e ka kuptuar vërtet peshën e saj që ka patur më përpara, po që nuk e gëzon më, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në Ballkan, sepse mbas refuzimit që i ka bërë Shqipëria dhe disa vende të tjera të Ballkanit Perëndimor gjatë samitit sot e kanë refuzuar. Andi, Europa i ka dërguar sot mesazh të rëndësishëm e bashkuar Vladimir Putinit nga Tirana, Macron, Tusk, Merz, Starmer, Zelenski kanë folur sot në video call me Donald Trump. Çfarë do të thotë kjo për Tiranën? Në radhë parë mendoj që është shumë pozitive, sepse po tregon vërtet orientimin perëndimor që Tirana ka. Neve duhet të jemi konshient, Julia, në 24 orë të fund kam folur me shumë gazetarë dhe politikanë të ndryshëm që janë në Europë, dhe shpeshherë ata vazhdojnë akoma të shikojnë Ballkanin sigurisht në vitet 90. Dhe po të shkosh te disa nga shkrimet e tyre që kanë bërë rreth samitit që do mbajë, kanë qenë teje të habitur për pozicionin që Shqipëria ka marrë. Dhe kjo është shumë pozitive dhe vetë kryeministri Rama ka bërë goxha mirë, po dhe leadershipi që është treguar në Shqipëri që Shqipëria nuk ka as edhe një influencë ruse. Dhe ne shpesh herë e marrim të mirëqen këtë, por shumë e rëndësishme në kontekstin sot gjeopolitik, sepse neve në Europë mund të numërojmë vetëm me një dorë se sa pak vende ka që nuk kanë influencë ruse apo nuk kanë fare, siç është edhe Shqipëria në këtë pozicion. Kjo është tej pozitive që kanë dhënë këtë mesazh, edhe është tej pozitive që kjo ka ndodhur në Shqipëri. Sipas teje, përse komuniteti politik evropian zgjodhi pikërisht Tiranën? Është kjo merit e plotë e lobimit të kryeministrit shqiptar, apo ndoshta edhe ky fakt që ti sapo e përmende që ne thuajse nuk kemi as pak influencë ruse? Janë disa fakte, në radhë parë natyrisht që ky është leadershipi i kryeministrit, edhe i qeverisë shqiptare, ku ka mundur të bëjë disa samite të mëpërpashme dhe ku po e tregon shumë qartë orientimin që Shqipëria ka marrë drejt Europës, por janë edhe këto fakte që Shqipëria është një vend që nuk ka influencë ruse dhe është një vend shumë i orientuar qartë drejt perëndimit, dhe nuk ka asnjë dyshim që në Shqipëri mund të ketë një influencë të tillë. Ana tjetër, pastaj edhe Ballkani Perëndimor po valon, të themi në vitet e fundit, dhe po shikohet që mund të bëhet një çështje tjetër e zjarrt pas asaj që ka ndodhur në Ukrainë, dhe Shqipëria është i vetmi vend që është i qetë. Po dhe më e rëndësishme është Shqipëria është nga të pakta vendet që neve flasim në lindje, që ne të gjithë bjem dakord që jemi shqiptar në territorin tonë dhe bjem dakord për tokat ku i kemi. Kurse në shumë vende të tjera kjo nuk ndodh, dhe prandaj edhe një summit në një nivel kaq të madh ku sjell kaq shumë lider mu zgjidhet me shumë kujdes. Andi, shumë shkurt, sepse nuk kam më kohë, po kam dhe një pyetje të fundit, e nëse deri dje Shqipëria ishte midis lindjes dhe perëndimit, mund të themi që ka kaluar ylverin dhe nga sot është plotësisht të perëndim. Besoj se po dhe e ka vulosur. Okej, Andi Hoxha, unë të falenderoj që ishe me mua sonte. E ndërsa e gjithë Brukseli ka ardhur në Tiranë, Sali Berisha shkoi në Bruksel për të ankuar për zgjedhjet në një seminar të një organizate jo qeveritare. Protestës që thiri pranë perimetrit të sigurisë së samitit ju bashkua vetëm në fund të saj, kur njerëzit e pak që kishin dalë në miting ishin gati për të ikur. Në protest mungoi në shenjë proteste kryemilitanti Ilir Vrenozi, por mungesa e tij u kompensua nga prania e Alma Kaçit, e veshur me një bluzë që kishte të shkruar sërish një kërkesë me bazë monetare.
Në ditën kur Tirana apriti liderët e Bashkimit Evropian, Partia Demokratike nuk hoqi dorë nga plani që kishte njoftuar pas humbjes së thellë në zgjedhje. Një grup modest militantësh protestua në Tiranë pranë Ministrisë së Drejtësisë në bulevardin Zogu i Parë. Edhe pse sekretari organizativ Ervin Minarolli ra dakord dhe mirë kuptoi masat e policisë për sigurinë e samitit, që protestat të zhvilloi pak më tutje në bulevardin e ri, aty ku edhe Partia Demokratike përmbylli fushatën. Flamur Noka përmes një tjetër shkrese kërkoi protestën në bulevardin Zogu i Parë, sikurse e kishte kërkuar kreu i PD Sali Berisha. Protestët u bashkua me vonesë Sali Berisha, i cili u kthye nga një vizitë në Bruksel dhe akuzoi se 11 maj ishte një masakër elektorale. Me të gjithë shkeljet monstruoze të grabitjes dhe plaçkitjes së zgjedhjeve të qytetarëve shqiptarë, dhe u denoncuar botërisht përdorimi i qindra milion eurove për të blerë vullnetin e qytetarëve shqiptarë. Por protestën e Sali Berishës në Tiranë e braktisti demokrati i njohur Korçar Ilir Vrenozi. Në rrjetet sociale Vrenozi njoftoi se ishte sulmuar ashpër nga militantët e Partisë Demokratike, pasi më herët kërkoi reflektimin që mungoi në Selim Blu pas humbjes së zgjedhjeve, duke kërkuar largimin e Sali Berishës. Pjesëmarrja ishte e paktë por cilësore. Ra në sy Alma Kaçi, gruaja e videoskandalit të ish-kryebashkiakut të Kuksit, që për shkak të saj vuan dënimin në qeli. Në bluzën e saj shquhej një mesazh që në fokus kishte sërish parat. Në mungesë të numrave dhe të kauzës, më në fund u gjet shkaku për një përplasje. Kësaj radhe fajin për humbjen madhështore e kishin gazetarët, përplasje që nisi si gjithmonë nga ylli në ngritje i Selis Blu, djali Fahri Balliut, por që fal ndërhyrjes së zëdhënësit Alfred Lela, u pashit në kohë. Një protest për një humbje, kur si gjithmonë, faji nuk e ka Saliu, por gjithë pjesa tjetër e botës, përfshirë edhe Bashkimin Evropian. E dia u gjatë, e thash në gjatë ba. Me unë mbaj fjallet, pas datës në mërit. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi nisjen e numërimit të votave të ardhura nga Greqia, pasi Kasja urdhëroi ta bënte disa ditë më parë. Po sot kolegji zgjedhor rrëzoi ankimimin e Partisë Demokratike, e cila kërkon të mbajë ende në fuqi këtë bllokim duke kundërshtuar vendimin e KAS. Numërimi mbi 53.000 votave të ardhura nga Greqia do të nisë të shtunën, ndërsa numërimi i votave të tjera nga diaspora ka përfunduar. Por vota nga Greqia mund të zbulojë befasi të tjera për madhështorët në favor të Partisë Socialiste dhe të partive të reja. Rrëzimin e kërkesës padis, rrëzimin e kërkesës për sigurimin e padis. Lënien në fuqi të vendimit numër 50 datë 13/5/2025 të Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve. Me këtë vendim të formës së prerë, kolegji zgjedhor rrëzoi ankimimin e Partisë Demokratike, duke vijuar me numërimin e rreth 54.000 votave që kanë mbritur me zarf nga Greqia. Në seancën e së premtes nuk u paraqitën përfaqësuesit e Partisë Demokratike, edhe pse ishin ata që vunë lëvizje gjykatën. Fillimisht kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi pranoi një kërkesë të Partisë Demokratike për të mos hapur votat e Greqisë me pretendimin se kishte parregullsi. Por këtë vendim të kryekomisionerit e rrëzoi Komisioni i Ankesave dhe Sanksioneve, i cili u la në fuqi të premte nga kolegji zgjedhor.
Nga ana tjetër edhe kryekomisioneri shtetëror i zgjedhjeve Lilian Celibashi rrëzoi vendimin e tij të parë, duke pranuar që numërimi i kutive me votat e emigrantëve të Greqisë të fillojë numërimin të shtunën në orën 8 të mëngjesit. Vazhdimin dhe përfundimin e numërimit dhe të vlerësimit të çdo dokumentacioni zgjedhor të votuesve nga jashtë të ardhur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si dhe tabelimin e rezultateve përkatëse për subjektet zgjedhore, kandidatët që janë nështruar votimit preferencial për çdo qark. Ky urdhërim përfshin gjithashtu edhe zarfet të cilët nuk janë shfrytzuar dhe janë administruar sipas vendimit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Pas përfundimit të numërimit të votave në Parkun Olimpik, do të zbulohet edhe vullneti i emigrantëve nga Greqia, i cili mund të ndryshojë rezultatet e mandateve në Tiranë, Fier e Korçë. E mbyllim këtu këtë edicion informativ me njërë pas pak në orën 20 sheshi dollarit me kolegun Bardhi Sejdaras, ndërkohë për çdo informacion të fundit, juftoj të klikoni në abcnews.al si dhe të na ndiqni në Radio ABC 105 FM. Bashkë më takofshim të hënën si gjithmonë orën 19 deri atëherë, mirupafshim.